Parashikimi i motit në RTS. Zonja dhe zotrimi mbroma, mirë se erdhët në përditësimin e kushteve atmosferike për fillimin e javës. Anticikloni subtropikal ka avancuar drejt kontinentit europian, i shtrir deri në Europën në veri lindore duke sjell temperatura rekord deri në 30 gradë kryesisht në Ballkanin Jugor. Pra në vendin tonë për orë të mbrëmjes do të kemi kthjellime dhe vranësira mesatare shtresore kryesisht në zonën jugperëndimore. Temperaturat në ekstremet e tyre regjistruan vlera të larta në zonat malore 8-26 grad, zona qëndrore 10-29 grad, në Bregdet 12-28 grad Celsius. Edhe në Kosovë, për ditën e hënë, moti do tjetë me vranësira dhe kthjellime. Temperaturat parashikohen me rritje 9-11 grad në mëngjes, 24, maksimumi 27 grad në orët e mesditës. Në fillimin e javës, vendi ynë do të mbetet në fluksin e ajrit të nxehtë saharian. Moti do tjetë me kthjellime dhe vranësira mesatare, por edhe rëra sahariane. Era do tjetë me drejtim juglindje me shpejtësi 20 meter për sekund dhe dallgëzim të forcës 5 në ditë të hapur. Temperatura do të mbetet e larta. Unë ju falenderoj për vëmendjen tuaj, bashkë natën e mirë. Tajoni nesër. Europa nesër.